Ky vit po mbyllet pa një marrëveshje mes partive të koalicionit opozitare dhe pse pritshmërit ishin që strategjia elektorale për 25 prillin të përcaktohej para festave të fundvitit. Krye Republikani Fatmir Mediu nuk e fshehë se opozita është vonë, e përgjegjësia është e Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka detyrimin për ta bashkuar opozitën. Qose opozita është e bashkuar politikisht në qëllimin, tani ka ardhur koha që duhet patjetër shikoj si do të funksionojë nga pikpamja elektorale. Mendimi im është që jemi vonë. Jemi vonë dhe duhet të zgjidhim këtë problem sa më parë. Mediu vonë duke se është Partia Demokratike e cila ka interesin më të madh për krijimin e koalicionit, duke theksuar se marrëdhënia ndërtohet mbi bazën e peshës elektorale të secilës forcë. Republikanët në zgjedhjet e 2013-s kanë marrë rreth 52 mijë vota, në 2015-ën rreth 53 mijë. Dy betejat ku mund të matet vota e partive pasi në 2017-ën të gjitha forcat garuan me siglën e Partisë Demokratike. Këtë rast duhet kërkoj Partia Demokratike sepse ajo e ka më shumë të nevojshme se subjektet e tjera koalicionin. Qofse interesi është për të fituar të gjithë bashkë. Ajo që ka kërkoj unë është të vlerësohet padyshim historiku elektoral i Partisë Republikane, i Partisë Demokratike, i partive tjera. Nuk është çështje Fatmir Mediut, nuk është duhet jetë as çështje Lulzim Bashës, është çështje i marrëdhënieve politike dhe elektorale. Krye Republikani Mediut nuk e fshes se skenari më i mirë për partinë që drejton është të garojë më vetë. Po ta shikojmë pikpamjet e interesit ngushtë të Partisë Republikane. Do t'i thosha që dalja më vete është opsioni më i mirë. Se vitalizon strukturat, ka më tepër sinergji dhe aq vota sa duhen për të marrë një deputet më vete, aq vota duhen edhe brenda koalicionit. Por duke menduar interesin e Shqipërisë dhe interesin e opozitës, që duhet patjetër ndryshojmë këtë regjim të korruptuar, është e domosdoshme që të kandidojmë së bashku. Pas ndryshimeve kushtetuese të kodit zgjedhor, e vetmja rrugë për një koalicion është të garojë me një listë të përbashkët kandidatësh. Që do të thotë se Lulzim Basha duhet të qartësojë së bashku me aleatët se çfarë peshë do të kenë ata në këtë listë, sa kandidat partive aleate do të jenë në zonën fituese të listës, në cilat qarqe do të përfaqësohen ata. Një marrëveshje që duket se do të mbetet për të mbyllur në vitin e ardhshëm.